Këtu është një duar shtrëngim shumë pozitiv në raport me Zoti Thaçi dhe ndjerin presidentin Rugova. Cilat kanë qenë marrëdhëniet e tyre, hiç mbase atyre deklarimeve publike, por cila ka qenë ndjesia që e ka paraqitur tek ju i Zoti Thaçi ndaj Rugovës, ndaj këtij bashkëpunimi për cilin kishte shumë pikë pyetje, sidomos në atë pjesën e parë dymitave, Syla. Po, në që se më lejohet pak të bëj një kështu, si të them, një prerje teorike. Unë nuk duhet hi më thellë në histori, po Zoti Matoshi është një gazetar sistematik dhe është një memorje në vetë vete. Unë do të filloja vetëm nga vitin 1986, kur forcohet një Milosheviqi. Më thanë, vitin 1986, Kosova, në politika e forcimit Milosheviqit, interferohet dukshëm në jetën institucionale në statusin e Kosovës dhe deri në vitin 90 kur ndodh përjashtimi i njerëzve shqiptar nga institucionet bashkë me suprimimin e autonomisë. Bashkë me suprimimin e pushtetutës dhe të autonomisë, faktikisht shqiptarët e Kosovës kanë dy shtylla të shumë të fuqishme mbi të cilat mund ta themelojnë dhe ta mbrojnë identitetin i tyre si komb dhe si shtet dhe si qlirimtar. Ata janë? Janë dy levizje. Është levizja politike, paqësore, nuk përbëhet vetëm nga lidha demokratike, është dhe partia parlamentare, është dhe partia liberale. E janë dhe gjitha ato këshilli partive politike dhe ajo rezistencë, ajo rezistencë, partia fshatare, ajo rezistencë është një kryevepër që meriton hulumtim të thellë sociologjik dhe politik. Sepse ne ushtrinë qendrore të Kosovës tash e akuzojnë se kinse ka bërë veprime të planifikuara dhe sistematike kundër qytetarëve serb dhe shqiptar. Në fakt, kjo formulë që e thash është e Miloševićit dhe e shtetit tij të fuqishëm që prej vitit 1989 e deri në vit deri me 12 qershor 1999 faktikisht mbi tokën tonë ka provuar të gjitha llojet e dhunës shtetërore dhe një popull që i ka rezistuar kësaj dhunë shtetërore përmes rezistencës alternative të njohur si lufta paqësore dhe në fund përmes rezistencës së ushtrisë qendrore të Kosovës meriton studim të veçantë dhe meriton shprehjet konsideratës të thellë. Absolutisht po, unë besoj që... Këto janë dy shtyllat themelore. Zotë Syla, kjo besoj që edhe jepët në planin politik. Po, në marrëdhëniet e tyre, shumë më rëndësishme, dalim aty, dalim direkt. E thash, nëse për shembull kjo lëvizje politike, paqësore, si të them, një politike me mjetet demokratike, e ka prodhuar Ibrahim Rugovën, rezistenca e ushtrisë qendrore të Kosovës e ka prodhuar Hashim Thaçin si lider me cilësi politike. Dhe vetëm një shprehje popullore do ta merrja në konsiderat një proverb shqiptar që e ka një urtësi të jashtëzakonshme sociologjike. Thot ati shpërthehet në gardh të ëngjët. Që do të thot, liderët e mdhaj janë liderët të mdhaj, ndërkaq lëndimin e tyre e bën gardh të ëngjët, e bën vulgu. E bëjnë njerëzit të cilët nuk kanë botë zhvilluar shpirtërore. A kanë patur konsiderat ndaj Zotit Rugova? Çka ka menduar për Zotin Rugova? Absolutisht, do thotë të thotë dy majat, më thonë, dy majat e politikës që mbyllin shekullin 20. Me leadership tyre është Ibrahim Rugova deri në 2006. Hashim Thaçi prej vitit 1998 deri në nëntor 2005, domethënë të 2020-s. Domethënë janë dy lider, të cilët thjesht janë në maje dhe duke qenë lider në maje të kombit. Ata janë pjesë e asaj bërthame elite. Kësa e kuptuam, Syla, por ideja është e mendimit të ti ndaj njëri tjetër, se këto janë gjërat që nuk i kam i dëgjuar, këto janë gjërat që pak i kemi dëgjuar, që ne gjithë dim për ato deklaratat publike, herë ka Zoti Rugova me tekstet, me intervistat, ka dhënë deklarata me një varforme që kanë qenë të rënda ndaj UÇK-s kur ishin pikpyetjet e hapura, pas ta e dim Zoti Thaçi ndaj Zoti Rugova ka patur akuzat të rënda, por pas qlirimit me një varforme. Ndaj UÇK-s edhe Gelbardi ka thënë që është organizat terroriste. Dishtë më thënë, nuk mund të hymë në si kualifikime të, por në vlerat të përgjeshme, në vlerat të qëndrushme, dhe thëtë, ushtria që, dhe më thënë, a mund të temi që Zoti Thaçi e ka cilësuar Rugovën si një bursteta astral? Absolutisht, kjo e vërteton më së miri, kur Hashim Thaçi bëhet kryeministër dhe e bën në një përvjetor të vdekjes,
një akademi të jashtëzakonisht me kriteret larta dhe ku ja jep meritat e duhura edhe si lider politik, edhe si intelektual, edhe si njëri i rezistencës. Dhe të ke fundit një lider që është shpërblyer me çmimin Saharov nga do të thonë Bashkimi Evropian, nuk mund ta mohoj asun, asti, asnjë lider ose nën lider. Nëse Saharov çmimin e ka patur edhe Adem Demaçi dhe shumë kush thotë që tha që ka patur më shumë Demaçin si një lloj inspirimi Sarugovën me një farë forme. Ta dhe dytë janë Saharova, dhe të aty është janë orientime... Nuk dhje, do përhon, është më tha që ka është njëri qëli është shumë dialektik. Dhe së mund të thuesh mu përbi... Po përdojnë ma dialektik se vetë Demaçi. Demaçi ka qenë, do më thonë... Se di që u mojnë me dialektik shumë, zotë Demaçi. A ka qenë, do më thonë, një laj dinamike atomike Demaçit, ama të tha që kemi pas një dialektizëm shumë racional. Ka qenë dialektik racional, që nuk më të thush që hashem tha që ka i dolë këtë ose atë. Jo, i dolë, po një loj pike referenze, me një parë. Ka pas rrugën e shlirimit. Mua më kujtohet, do thonë, një rast ku erdhë një ish-kryeministër i Rumanisë, edhe donë të ta vendosë në Partinë Demokratike në shtratin e internacionale socialiste. Hashem tha që shpejti në rëndë, do më thonë, shtratin politik, kur është interesi komtar. Dhe u orientuat jatës. Boshtin ideologik e ndronë shumë letë, kur është interesi komtar. Okej, të mbesim të kë trajektoria e Guardianit për te 2010-a, ato është dukur reagimi i duhur i Zotit Thaçi, Gashi, që ta bëjmë bashkë bisedimin dhe duat përfshienin më shumë, edhe ti edhe Matoshi në këtë emision, kur Thaçi publikisht unë e kujtoj, e besoj edhe publiku, pjesë e madhe që e ka përcjellur atë kohë, thotë kjo është një gënjeshtër gebelsiane, e quam pretendimin e...